Diçka po vanohet pa arsye. Dydu. Parashikimet e sotit i përkasin ata që janë të lindur në shenjat e gaforës, peshores, shigjetarit dhe ujorit, plus ata që janë të lindur në datat 3, 9, 17, 24 dhe 29. Këto janë parashikimet e sotit. Ishi kthehet, po prap se prap ik. Një mik rrin në heshtje dhe nuk nin diçka të re. Dikush për juve mundën me pas një problem me kartelën e bankës kur jeni të mbush karburante. Shefi juaj mundet me mu paraqit papritmas sot. Dikush për juve do e merrni një telefonat për një borxh të vjetër. Ama e dikujt ka me kontrollu telefonin, e kështu që mbaje telefonin shumë shumë afër, se nona ju ka mësy telefonit. Mantra ditore edhe që mundeni me shkrujt në komente dhe mi thonë vetit, është që unë nuk në varna pi askujt ma. Dyru!